Ar, gjithë dekshin sepse kush? E solën këtë vënd, o zoti matë nuk e di qatë. Po kush janë ata që do të vdesin gjithë? I parit vdesi Edi Rama burri dhe. Po? Si na i ka bo krejt vëndin shtërngim si sinkone e mverit. E dyti kush të vdesi tjede? Jo, por Salën vjen keqë. Se? Jo, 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 Sala, jo, mos besi. Mos besi Sala. Me Salën kemi jetu mirë. Po Ilir Meta? Ilir Meta, edhe aji e soli këtë vëndëgju. Her bëhet me këta, her bëhet me ata. Po kjo është për të mirë ndonë, që kush bën mirë, shkon me ato që bëjnë mirë. Apo jo? Edi nuk e dua fare. Jo, për Ilir Meta, në thimë. Po Edi Ramë, pëse se donë? Nuk e, me gjise, them edhe këta. Lekët e burgut Edi Rama mi dha. Që burg? Kë qenë burgë? Po, Edi Rama mi dha. Keni qenë ju në burg? Po, për çka? Konin Salë, konë e mverit. E mverit, për internim? Jo, jo, në burg, burg. Për çka? Qa keni? Për politikë, se thash vdekët e mverit. Keni qenë burg, pëse keni thënë vdekët e mverit? Po, po. Ku t'ja thënë? Pra të vajta tani që t'marë vërtetimin e burgut për pensionin. Sa ju dënuan atëherë? 3 vjetë. 3 vite. Isha i vogël. Qa vite? 7 vjetë kam qenë. Qa vite bëjë fjallë? 79-ën, 82-shin kam dalë. 82-shin keni dalë. Po ku t'ja thëtë, ku e thëtë? E tham, në borë të shpisë. Në borë të shkoj kom shiu, më denancoj. Të gjoj kom shiu? Po. Edhe shkoj... Denancoj, po këshu ka qene. Edhe, Edi Ramën e kam i natë për këtë arsye, se ka pas babën ministrë dikur në atë kohë, se me thonë drejtën lekët këmi dha. Edi Ramën? Po. Edi Ramën. Sa lekin i marë? 15 milion. E 500, nuk është se jam e knaqur, nuk jam e knaqur. Ju thoni të një të vdekët e Edi Rama që t'ju fusin burë prapë dhe të mirën e 500 milion tjera prapë. Jo, jo, them për këtë gjë, vdekët e Rama, nuk se them vdekët e Edi Rama, po... Po ta me ndosh mirë, është formule mirë për me jetu. Tani pash shumë policë, pash shumë policë edhe pak popullë. Qarë për bëtë? Tjetëri ka detyr, ka drejta bëj protestën. Po, po delën për diasporë, në Greqisht e delën për i thret gjithë shqiptarë të këthejnë në Shqipëri, se këtu është shumë mirë, jetëtorë, mrekullisht. Ja, ja, nuk është mirë. A, nuk është vërtet kjo? Jo, nuk është mirë. Ekonomia ka rënë shumë. Ka rënë shumë, qa mirë është. Unë, ja, unë shofë një njëri që bënë atë palatin atje. Po, të regu. Se unë nuk e bëjdot, unë s'po bëjdot një ndërtes vogël se të futë më brënda më burë. Po, 50 milion i morë, di. E, kishte drejtën me mi dhanë. Po, po, e i personit, e dini si kush ju spionoj? Pa tjetër e di. Po, qa i thadë atin? Ha? Qa i bërë? Po, qa i asë gjithë si bëra? Qa ti bëjnë? A flisni sot me dhe? A ju është larë, ku di unë ku ka hi, ka vdek fare, asë di. Po, si, quditërisht... Nuk kam qënë i vjetër. Quditërisht atërë nuk ka pasur fare as pjuna. Ka pas sa dush. Ka pas pjuna dhe? Po, ma shumë se sot. Ka ma shumë se sot. Po si, kishe të sigurimi të vitë mra, pasi me pas. Bërdi gardë, qa fletë, si s'ka pas. Këshu që... Asë njëri mos t'ishtë e më poshtetë. Asë nga këto? Jo, jo, asë. Nuk i në e knaqë me qeverisë, me politikë? Jo, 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 s'jam e knaqë urfare. Jo, a e ke pa, ato bëjnë si zagartë atë i mrejna më parlament. A e ke pa? Kush është mëj mirë nga këta si pas jush? Me thonë drejtë, për Salën kam simpatisë. Drejtë, se të njëjë. Jepi mesaj në Salën. Salën të rojë sa malit edhe dalja atje ku është se e kanë fut politikisht. Po pra, Rama jep legët, zonja të Salën e komë. Jo, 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 Salën duhet, qarë, po qa legësh me më dhënë Rama mua gjithë atë nuk më zëvëncohet të rinia, më apin 100 milion edhe nuk më zëvëncohet, jo, ka që legë sa më ka dhënë, jo, asë, se me knaqë. Po tishtë edhe jere në Verë Hoxha, dhe thoni prapë vdekte në Verë Hoxha, sot? Po si që thash dhe thoja. Dhe thoja prapë, jepe këtu. Jebe këtu si qeke zonjë grut trime, bravo qoftë, ke bodi qka që sot edhe duhet tjetë që njerëzit jenë drejt për drejt të athonë atë e se qa me ndojnë. Më falë qa televizion një shkë? Ne është kanali PISK në YouTube. PISK. YouTube, po. Me thanë drejtën, drejt mua beti për Salën, kam simpati dhe të rojë sa malet Sala. Drejt. Unë të spajtojnë me njerëzis. Edi... Së më intereson asë një. Ma, Edi, bëmbëmbëmbë. Atë, ja, Edi ka drita heqe atë Erjonin. Pse mba në aty? Ka drita heqe. Po pëse, Erjoni. A i shemë sa palate, kure mojnë fillim. Kure mojnë fillim, ta nuk do bëj palate. Si e ka bërë, gullje, si e ka bërë. E ka bërë, o shok, e ka mbushur vëndin. Tu të meret fryman ti në Tiran. Nuk të mermalit blesh pin Tiran, se të meret fryman. Po si ka mundësi ka nga shumë turist. V
vin kanë shumë turist. Po si janë lirët kanë ardhur. Janë budalli, janë budalli. Botë nuk ka pemë. Ndrojnë votin e vet me këtu, këtu s'bëhet fare. Jo, po janë budalli. Çeke, çeke Flori. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ti je mirë. Mirupafshim, gjithë mirë. Te rroftë Tiranë, që ti jemi çikshë të balancum. Zoja ato rroft Berisha, u them me Tiranë. Shiçi që i kemi. Edi Rama, vdekësht, më ardhën e 15 milion lekë.